përket një person kur s'kish pranu nasihat për nipit vet. Kur njerë. A doja vet peshkatar. I dini ato peshkatar. Tu e ndi përshkën për një peshk. Në thomë që shdo qef, është a i gjyëtari për një lej për cëllë malin e jetësën, edhe ndoshta kur gjonë s'del, por a i, du thomë, s'ka pranu kur qish. A është mundu me da vetë, me s'ka pas mundësi i të arrije. Njoni të thotë, po qka me thotë, valla është zarë. Zara që i dhe zohët. Thotë, ma, mos ju përshres, ja, ja, të zemra ati është katran, gjutë, s'ka mundësi. Thotë, qka ka që i thotë, a, peshka i. Thotë, shko, thuj, Allah e përmend ke peshkin Kur'an. Jo, besa i zgonë, go, peshka të mund. Dhe shkonë, thotë, mos fol, e di që, mos fol, thotë se di ma, ka dalë, bedaj, prit, pon, sot. S'ka ti të foli, shti duesh reqatin qash. Ama një sen ka me të gzuti, ha? Thotë, a e din se Allah o peshkin e ka përmend Kur'an? Ja, be, Allah o peshkin Kur'ana. Hajmë kalzat shishku. A shiko? Ja ka gjithë kodin. Adha i nisën Allah e ka përmend kështu. Është a i një nakiden, besim? Yunusi a.s. i ka thirë poplin e vendin të Allahot. Ato s'kan pranua, ata kan nuhu Allah, ne që mohon Allah, një zbret dënimja. Ti da vetë ju të i votash. Da vetë. E pastaj a i ka dalu, ka i dhru, e pastaj ka në hibnanit, e, pa, po për, ka dalë në detin, thotë, zo peshki. Prit, kalzë që shanë. Edhe të ka i nani e kam buk, atër peshki. A, thotë për një me. Pastaj do të penga mere, ale sa zanë ka thonë, ju leot, coftina, një për e tyne, a është peshki. Allo, pastaj është lëzue. Shika? Dhe në do t'ja gjansh, momentën, bo në pak lëkur e but në ujsh t'je, që t'mu ish ti me punu me atë lëkurën, edhe ne nëse punem, pastaj të dëgjojmë fjallën dhe të respektojnë. Edhe kështu, në këtë mënir, del i sukseshëm në komunikim me familje, me shoqëri e ma gjanë.